Jemi rikthyer nderuar të shikues në këtë pjesë emision do të flasim për disa çështje të rëndësishme, siç u tham, do të flasim për rrugët e Shqipërisë, se ndonjëherë s'kemi kohë të flasim kishim përgatitur si pjesë shumë të rëndësishme dhe kjo është e rëndësishme, por ra në rrugë të tjera. Ra pjesë e qeverisë, jo rrugë. Ra ngjerat dhe tani pse po shemen ato është fatkeqësi natyrore, po i rrezon apo kush i rrezon? Korrupsioni tonë. Do të flasim diçka edhe për raportin e Vlorës, të cilin e ka paralizuar konflikti mes aksionerëve. Siç u thash, zonja Lala Viontiet, Ola Xama, Xhevairi Ngjekari, inxhinieri që do të jenë lidhje me ne, Kladianto Mori dhe Panosoko. Faleminderit shumë. Ju lutem më kaloni inxhinierin. Pse po shëmen rrugët? Inxhinier mirëmbrëma. Mirëmbrëma. A je mirë? Të fortë të shoh mua më kujtohet që ne s'kemi lënë emision pa bërë vitet tëra. Kontribut të madh ke dhënë për ne, për emisionin. Sa shkove inxhinier tani se meshkujt e thonë moshën në çdo. Nuk jo dëgjoj pastër. Pastër fare jo, sa vjeç shkove tani them? E kaluam 7.5. Po ti që nge mirë, 75 që nge shumë në rregull. Doktori ishte 80 e ca. Edhe është e ardhmja. Edhe është e ardhmja që do të zgjidhet prap. Tani, gjatë ditëve të fundit të inxhinierë ka patur shembje dhe dëmtime të akseve rrugore. Ju keni folur disa gjëra, unë ju kam parë. Rruga më problematike ka qenë në Librasht Prenjas, po ka patur në shumë vende. Çfarë ka ndodhur? Gjerësisht thuhet që është dëmtuar korridori 8. Edhe e pëlqen kjo të thuhet që korridori 8 po prish tani. Ç'është ky korridori 8, ç'janë demet, sa problematike është situata? Po para se të flasim një sekond, inxhinier, që thash to gjëra unë, le të ndjekim ç'thot kryeministri pak. Ka disa ditë që po bëhet nami nga tenxheret për rrëshqitjen e rrugës në aksin Librasht Prenjas. Një rrëshqitje shumë më dramatike është në anën tjetër të kufirit, në një autostradë nga më të reja të Greqisë. Dhe tenxheret e Greqisë nuk është se janë tenxhere pa presion. Nuk e kam kapur absolutisht asnjë lloj ngjashmërie me këtë lemeri këtu që edhe tokën e lëviz korrupsioni. Ndërkohë që në ata aks po bëhet një nga veprat më të mëdha të infrastrukturës, e cila do të jetë një tjetër krenari e kësaj qeverie. Ju kujtohet rrëshqitja e rrugës Korçërsek brenda fatit u riparua totalisht me fondet e sipërmarsit. Rruga sot është e shqiptarëve. Ndodhi diçka që nuk duhet ndodhte, por këto nuk janë gjëra që nuk ndodhin askund dhe ndodhin vetëm këtu. Ndryshimi vetëm është që në Portugali, në Suedi, në Itali, në Greqi janë çështje gjeologjike. Këtu jo, këtu janë çështje të korrupsionit. Pra, zoti Ngjekari, e dëgjuat dhe kryeministrin, a mund na shpjegoni tani konkretisht pse rrugët tona gjenden në këtë situatë? Janë rreshjet e shumta që bien shirat? Është mungesa e ekspertizës në projektim, vjedhja e fondeve që nuk kanë vajtur te rrugët, po në xhepat e zyrtarëve, apo është një kombinim i të gjithave? Çfarë ka ndodhur sipas jush? Një ekspert i zoti me njohuri të shumë kohëve, me rrugë të bëra dhe në kohën e Hoxhës, po dhe rrugë të tanishme. Ç'është mendimi juaj që po shemben tani këto? E parë, a mund të vazhdoj? Me njerë. Rrugët janë struktura që ndërtohen në natyrë të hapur, edhe më rrëshqitje, qoftë fenomene natyrore nga më të ndryshme do ndodhin, edhe dëmtime. Por një pjesë nga këto janë natyrore, një pjesë natyrisht bazë kanë nivelin e profesionalizmit ose nivelin teknik. Konkretisht, po flitet shumë që u shem korridori 8. Korridori 8 nuk varet në një rrëshqitje pjesore këtu në Prenjas. Prenjasi, e cila propagandohet me kaq të madhe,
është një rrëshqitje pjesore në një zonë të paqëndrueshme. Pra, rreth 1.6 kilometër mbi rrugën që zbret në korridorin qendror të luginës së Shkumbinit, ka një zonë rrëshqitse. Po ky fenomen që është shkaktuar atje, nuk është shkaktuar nga natyra. Edhe njerë, Po? ky fenomen që ka ndodhur atje, nuk është shkaktuar nga natyra. Nuk është shkaktuar nga natyra. Po Kjo që shojmë këtu. Përsëris dhe njerë. Do më thënë ai lartë nuk e ka bërë këtë. Një minutë. Urdhro? Se nuk ju dëgjoj. Nuk është nga natyra. Okej. Pse ka rënë ajo, është dëmtuar në atë mënyrë ajo urë? Tani që ndodhë? Këtu ka qenë një rrugë ekzistuese. Dhe më poshtë saj, ka qenë është traseja kurudhore. Po? Vetë formacioni këtu është i paqëndrueshëm. Në krahasim me strukturat të tjera. Dhe në gjendjen ekzistuese, kjo ka funksionuar normalisht. Po? Firma ndërtuese ka bërë një projekti parashikon që të vendoset dhe një vit tjetër kalimi. Do të thënë të ndërtohet dhe një trase tjetër në pamundësi për ta bërë paralel me rrugën ekzistuese. Këta ka ndërtuar një mur të madh mbajtës me lartësi mbi 5 metër, plus dhe strukturat të tjera betoni. Dhe këtë mur mbajtës e kanë vendosur mbi një trase të paqëndrueshme. Njëkohësisht e kanë mbushur me material mbushës për të bërë trasen e re të korridorit 8. Nuk di nëse u shpreha qartë. Më qartë nuk shkon. Më Atëre, mirë, shumë bukur. me rreshe, me gjatë kohës së ndërtimit, goditje dinamike dhe rreshje Tiranë, shtuan ngarkesën në këtë teren të paqëndrueshëm. Dhe si rezultat kjo lëvizi plotësisht. Pro, nuk është në një gjë rrallë, ai që ka bërë të projekt, ka qenë nuk ka marrë parasysh çfarë strukture ka të bëjë. Dhe këta përfaqësues të shtetit shqiptar ka bërë me njërë 3 shpime gjeologjike. Në qoftë se këto shpime gjeologjike do të ishin bërë më përpara, muri nuk do vendosesh në atë zonë. Themeli i murit nuk do vendosesh në atë thellësi. Nuk dini se është prej qartë. Shumë i saktë. Atëre, Shumë i saktë, inxhinier. ngarkesa e murit, këta i dhe dhe disa emra të huaj, Terramesh, masa e ke dëgjuar. Teravesh, si e se kuptova? Terramesh Jo do me thënë? janë mure mbajtës të shoqëruara me gabiona, Po? që rrisin aftësinë mbajtëse, po ata rrisin dhe peshën, dhe e kanë vendosur mbi një tokë të paqëndrueshme. Ta s'kan bërë asnjë, apo kanë bërë murë në tokë të paqëndrueshme? Patjetër, dhe ajo ka rrëshqitur në sajtë të rreshjes të shtuar dhe ngarkesa e mbushjes dhe lagështirës dhe ka rrvish si masiv. Do me thënë paka shumë janë tallur, inxhinier. Urdhro? Paka shumë kanë marrë paratë dhe janë tallur. Jo, kjo është e lidhur, ai që ka bërë këtë projekt, atëre ku është baza e Do shta kësaj? duhet lidhur ai pës. Jo, nuk është fjalë për lidhje. Qartë. Mua më vjen keq që ti nuk më ke krijuar kushte, si gjithë ata që ke kolekt aty, sepse nuk jo dëgjoj mirë. Jo, gabimi ishtë, ndihmoni regjia, këtu dëgjoj shumë mirë dhe ti po ma bën punën jashtëzakonisht mirë mua. Në rregull. Ndihmoni ju lutem edhe njerë me të dëgjoj mirë zoti Gjeqari, po ti po më bën punë shumë të mirë. Kurse ura që është poshtë, nuk e më dëgjon? Shumë mirë dëgjoj. Ura s'ka lidhje fare me rrëshqitjen. Ura në vetvete, në goditjen e rrymës së ujit, sepse jemi në filonin, në rrjedhën kryesore të Shkumbinit. Po, Ata e kanë ngryer nga poshtë, mirëmbajtja nuk është bërë, dhe ura ka pas shenjat e shembjes edhe më përpara.
Sa kohë para? Po shiko, urat edhe shtëpite që do lloj strukture, Bie në kjo se... po natyrisht po nuk bien brenda një ore, ato e japin simptomat edhe më parë. Qartë. Tani, masa e dheut që ka rëshqitur, ka marrë atë murin mbajtës, ose që e quhet dhe terra mesh, plus e gjithë strukturat. Tani këta u kujtuan të bëjnë çpime geologjike dhe kanë përcaktuar që formacioni bazë ku duhesh mbështetur muri është minus 7 metër. Që do të thotë? Duhet hyni 7 metra thellë. Duhet hyni 7 metra thellë. Teknikisht. Qartë. Tani që ndodh, mund të mos hysh, mund të gjesh një pozicion tjetër që është më pak i kushtueshëm. Po? Atëre, këtu lindin dy probleme. Para duhet zgjidhur urgjentisht që mund të zgjidhet brenda një jave, o 10 ditësh, o 15 ditësh, kalimi i mjeteve ekzistuese, provizore, edhe posagerëve. Dhe kurse në vijim do bërë projekti mbështetur në çpimet geologjike për zhvendosjen e korridorit 8 ose edhe të rrugës ekzistuese dhe asaj që do bësh e re. Projekti zgjat një muaj, ndërtimi mund të zgjasë disa muaj. I gjithë kjo zhurmë, ose si them, ky problem do t'i kushtoj popullit një 2 o 3 milion euro. Ky është gjithë si them mund të pasoje e këtij. 2 o 3 nuk e dim inxhinier se këto shumëzohen me shumë euro të tjera pastaj. Urdhëro? Por edhe bllokimi është një problem i madh. Po janë gjëra që mbi kalohet sepse kalimi provizor zgjidhet brenda një 10 ditori. Inxhinier, unë me që jemi takuar, kemi shumë kohë pa u takuar, unë kam një pyetje tjetër. Urdhon. Çfarë është cilësia, ti i ke ndjekur, i ke parë nga afër, cilësia e rrugëve shumë të shtrenjta të ndërtuara në Shqipëri? Cila është cilësia? Që ta mbyllim këtë. Po? Ky që ka bërë këtë projekt me këtë mur, ka qenë i pavëmendshëm ose pa eksperiencë, sepse ky mur mbajtës, edhe ose vija e re që do ndërtohesh e kalimit, traseja e re, nuk mund të vendoset në një informacion të paqëndrueshëm. Nuk di nëse... Jo, i qartë, shumë i qartë. Po përveç kësaj, ai që ka bërë projektin fillestar për zonat e rrëshqitshme, paraqit një dokument shtesë dhe jo vetëm dizenjo, po edhe udhëzime. Po projektet nuk kontrollohen nga ana teknike. Në periudhën para 90-s, projektet kalonin në 3 faza kontrolli. Në skici D, në projekti D, në projekt zbatim. Këta kanë bërë projektin, shpime geologjike nuk janë bërë u bën tani. Pas pilafit, do në shpimet geologjike janë bërë pasi është bërë ura. Mbasi ndodhi rrëshqitja. Qartë. Dhe e kuptuan që kjo është bërë gabim. Nuk di se po e shpreh qartë mendimin. Shumë qartë. Pra, është ngarkuar me mur mbajtës, me mur gabioni, me dhera, si të them për të formuar trasen e re të korridorit 8. Pra, ekzistusja këtu, tjetra do ishe më lartë. Kjo ngarku me lagështirë, formacioni është jo i qëndrueshëm, edhe rrëshqiti. Qartë. Po faktikisht, këto nuk janë një gjë e madhe, sepse korridori 8 nuk është 100 metra, po 150 metra. Qartë. Por tani korridori 8 me gjithë korridoret e tjera dhe korridoret e panumurta dhe rrugët e shumta inxhinierë që ne kemi bërë, si të duken ty me gjithat para që janë argjuar? Si duket cilësia e tyre? Se edhe në vende tjera ka shembje. Do t'i jap 3 përgjigje. Më dëgjon zoti Rakimi? Shumë mirë. Një do t'a jap nga Edis Durani. Sot Edip Durami? Edis Duram. Edip Duram, po e di. Ka shëtitur Shqipërinë. Dhe i ka parë të gjitha rrugët. Në 1907 vinte nga Vlora në Berat. Edhe aty diku në Marinës ushtarët
ushtarët e internuar, po hapnin rrugën për të shku Berat Fier. Nga informacionet i thot, kjo rrugë nuk mban as qerren për të kaluar. Tha e Edi Durami, I tha atyre, u tha atyre që po punonin. që mburrshin, apo drejtuesve. Shoqëruesi e sqaron, I thot, moj zonjë, parat e kësaj rrugës, I paguan. I gjysmat janë ngrënë rrugës. E qartë shumë inxhinierë, Të se ku ta dinte Edi Durami shkreta që ato po bëj pa para tani, se ishin ngrënë parat. Po sepse ata po e bëni të ngushtë nuk kalon dhe as qerja. Atëre, përgjigjen e dytë. E dyta, po. E dytën e ke nga filozofi, ose e ke nga Sadiu. Sadiu shumë I lashtë, se ti ta kështë marrë Sadiu në të parin, pastaj Edi Duramin që kaloi dhe këtu të ne. Po mirë bere, hajde. Sadiu që thotë? Sadiu thot, kur nga kopshti popullit, a më dëgjon? Kur nga kopshti popullit, po. Komandanti një mollë fut në gurmas, E ha një mollë komandanti? jo, kur komandanti një mollë fut në gurmas, ushtria e shkull me rrej nga pas. Dhe me dhe në ushtria e bën kopshtin rafsh, kur e vjedh mollën komandanti. Tani e treta Pas Sadiut, e treta në vitin 1960, ekonomisti 68, më fal, ekonomisti Garrett Hardin ka bërë një botim shkencor ku shkruan tragedia e pronave publike ose tragedia e të përbashkëtave. Nuk e di am djove. shumë bukur, tragedie e pronës për bashkët e eshte? Atere, kush janë të përbashkëtat? Që nuk kanë pronë, si janë rrugët, Rrugët janë për bashkët. është uji, Janë jetime. është deti, është ajri, Deti, ajri, uji. e janë dhe qeverit monopartjake. Dhe qeverit demokratike, prandaj ata kanë vendosur të paktën çdo 2 vjet, çdo 2 legjislatura të largohen. Dhe I ka thënë kështu tekstualisht, kur bëhet një vepër publike, në ndërtimet publike se që janë rrugët, abuzimet janë të dy anshme, nuk e di a më dëgjon. Shumë, mirë. Edhe të kuptoj. Abuzimet e vogla I kryen populli. Këto vjedhjet gjerat. Vjedhjet gjerat. Kurse grabitit e mëdha, thot Hardini, I kryen Ai, lartë, kësa lartë. superstruktura. Superstruktura. Tani ç'ndodh? Po, sa mirë inxhinier që folëm tani te kjo pjesë e fundit se ishin të tmerrshme ato 2 pjesët e para, tani unë po shplodhem nga këto që tregon ti. Tani ka dhe një gjë. Pa jo është një budallëk teknik që ai këta që kanë bërë ata aty, që bëjnë gjithë dhe shembje. Budallëk, vjedhje, Lërë se korupcion. të ty tatuash më vonë, po lërë inxhinierin tani. Vjedhje, korupcion. Lërë tani. Pa të tha inxhinierin tani, tregoj edhe Edi Duramin, edhe Sadiun, edhe zotërinë e 68-ës, të njëjtën gjë tha. Je në rregull shumë. Nëse këto janë mendimet. Jo, mendimet të qarta. Edhe një gjë tjetër. Në fakt, në qoftë se ati do të marrësh Dimitër Voglin, ose Kiço Gogon, qoftë se edhe unë, ose edhe ndonjë tjetër, ne atë probleme zgjidhim me një herë. Edhe brenda, më fal një minutë. Po e zgjidh ju nuk vjedhin do të lekët ta. Një minutë. Por, edhe atje ka forca, midis tyre, që ta zgjidhin këtë problem këtë rëshqitje 100 metroshe. Kam me që unë jam simpatizant I Ramës, se Rama është reformator. Thua, Më lejo t'i drejtohem në përmjet jush. Mos e kishe thënë këtë. Drejtoju, po që kjo... Po një minutë. Ti të jesh në rregull. Vazhdo drejtoju, zotit Rama. E kanë mashtruar për ishullin e Osumit. E kanë mashtruar. E kanë mashtruar për koncesionet e rrugëve.
E kanë mashtruar për përmbytjet në Itali edhe në Portugali. Edhe në Portugali për atë rrugën qëra. Nuk kanë lidhje fare ato përmbytje atje, Me këtë që ndodhë të ne. as të qytetit në Shemi, as të Portos të lumi Duero, Shumë i as të Lisbonës ke gjiri lumi Tejo. E kanë gënjur thua dhe për gjitha ato që ai ti paraqit sikur ja, po Edhe ndodhe për atje. këtë, Po edhe sikur të për ketë këtë. gënjur veten ai inxhiniera, po jo. Tani shiko, Ja, në qoftë se ai ja lejon këto është tjetër gjë. Unë i flas si specialist dhe dashamirës. Jo, bën mirë shumë. Sepse ai edhe për, nuk e di, a më dëgjoni se unë nuk... Shumë mirë. Tani shndodh, dhe për inteligjencën artificiale, unë kam bërë një artikull në mbështetje të tij. Dhe ajo ka marrë shumë klikime. Çfarë është, cilat janë, si aplikohen e tjera. Por kam bindjen Po. që ata që i kam mbledhur rreth vetes, po tani në gjuhën teknike thuhet që nuk thuhet fjala e mashtrojnë. Po e mashtruan dhe për këtë. Po nuk thuhet, por faktikisht to janë të rëndojnë ekonominë. Inxhinierë, unë të falenderoj shumë, mua më kënaqe. Unë kam, nuk e di nëse unë këto janë mendimet e mia teknike. Jo, the gjëra shumë të rëndësishme, u përpoqet i thoshe me një gjuhë lakoniket, Edhe folklorike. edhe pa dyshim. Por edhe me idenë që njerëzit dhe mund të kuptojnë dhe dëgjojnë nga ato që the. Sidomos ato 3 momentet që përmende Edip Duramin, Sadiun dhe rastin e këtij që unë se mbaj mend të Gareth Hardin. Kenneth Hardin, ishin shumë të qarta që edhe mund të dëgjojnë një gjë njerëzit që ne kemi këtu dhe mund të ja përsëritim tani, të shikojnë kur t'i përsëritim, mund të falenderoj shumë, kënaqësi e madhe dhe do të jemi në studio bashkë për problemet Unë tjera. kam dhe një kërkesë. Thuaj. Faktikisht në raste të tilla, këta duhet të çojnë specialistë të vjetër. Sepse unë kam qenë 15 vjetë kryenier ndërmarrje me këto jam marrë. Dhe ne kudo që vini i zgjidhim mirë to probleme. Dhe ky nuk është një veprim kaq i rëndomt. Po pse se din ata që është e rëndomt të inxhinier? Jo, nuk e Po di. nuk qojnë do të e din më burë. Jo. Po paratë, po e bere murin 7 metra thellë, nuk merë do të paratë. A kupton? Do flasim në emisione tjera pa me rakfare, të falenderoj shumë. Po jo në këto kushte. Jo në këto kushte do jesh tu, në krahun tim të djathtë, këtu. Jo, Faleminderit shumë. Të falenderoj shumë. Natën e mirë, ndihmojeni e përcjellni me kujdes të gjithë inxhinierin. Kthehemi tani, inxhinieri ishte shumë i qartë. Dhe ai tha, po ai mendonte që mund të rregullohen gjërat. Po këtu me ato që tha inxhinieri, me të 3 rastet që përmendë Edip Duramin, Sadiun dhe këtë zotërin, unë besoj që rrugët këtu gjithmonë të shkatrohen. Siç kishin thënë ata. Edip Durami dëgjoi vetë që këta këtu s'kalon dot karroca. Ata s'kishin para, nëse ta bënin. I kishin ngrënë paratë dhe nuk e bënin dot. Tani inxhinieri na tha gjëra shumë bukura, se është shumë i holl inxhinier, lere ka njerëz që nuk vjetrohen, Klodo. Nuk vjetrohen kolla, ti e njeh inxhinierët. Ashtu. Tani. Që dhe ekspert për... Se cili tani thot një mendim, pas inxhinierit thot në një mendim se cili. Nga ju, ç'ishte kjo tani, kjo kjo rrugë, dhe janë mund mos... Na thoni dhe në qoftë se dini që mund të bien rrugë të tjera. Jo, ato kanë rënë. Kush i kanë rënë? Kanë rënë rrugë tjera. Para se të dalim të rrugët e tjera, mund të them Për këtë. çfarë kuptova nga ajo që tha inxhinieri atëherë. Pyetja kryesore që shtrohet, duke dëgjuar dhe konferencën përshtyp të drejtorit të Autoritetit Rrugor Shqiptar, drejtorit të Emergjencave Civile dhe të Shërbimit Gjeologjik, ishte që rasti klasifikohej si një fatkeqësi natyrore. Çfarë do të thotë fatkeqësi natyrore? Fatkeqësi natyrore është nëse bie një tërmet, nëse ka përmbytje të shumta që ka vërshim të fort të lumit i cili jep këto lloj shëmbjesh dhe ura prishet. Pra, ka ndodhur një dukuri natyrore, e cila ka ndodhur menjëherë, në kohë të menjëhershme. Nëse do t'ishte për shkaqe natyrore shembja e urës dhe rrëshqitja e aksit Elbasan Librasht Prenjas, atëherë
do të kishte ndodhur një dukuri natyrore në ditën që ka ndodhur dëshëmbja. Çështja është që nuk ka ndodhur atë ditë, sepse ka qenë një ditë me diell dhe rruga pa pritur u mbyll. Atëherë, cilat janë masat? Atëherë, ne kemi një autoritet rrugor i cili ka një rajon të dedikuar për pjesën e qendrës dhe të juglindjes me 45 punonjës. Autoriteti rrugor shqiptar nuk është një agjenci e cila është e ngarkuar vetëm për ndërtimin e rrugëve, por dhe për mirëmbajtjen e tyre dhe për monitorimin dhe për supervizimin e tyre. Pra duhet të bëjnë kontrolle periodike. Përveç kontrolleve periodike që bëjnë inspektorët që janë të punësuar pranë ARSH-s, ka edhe kontrata të tjera që janë me supervizion dhe mirëmbajtje të rrugëve. Pra nëse do të ishte identifikuar që rruga kishte rrezik për shëmbje, kjo do t'i ishte identifikuar ditë më parë që kur kanë rënë rreshjet. Tani, te konferenca për shtyp çfarë u tha? U eliminua mundësia që të jetë gabim teknik, ju vu faj si gjithmonë dukurive natyrore që ishin rreshjeve të shumta të shiut që kishin krijuar erozion, u përjashtua mundësia që të ishin ngërmimet dhe marrja e inerteve nga kompanitë që kanë licenca apo nga kompania kontraktore që është duke bërë aksin paralel. Dhe u përjashtua edhe mundësia që rruga paralele pjesë e koridorit të 8 që është Elbasan Qafthan, loti i ri që po ndërtohet, të ketë këto lloj punimesh të ketë ndëng të shëmbjen. Dëgjuam inxhinierin që dha një tjetër ekspertizë teknike sepse kishte ndodhur, ndërkohë që vetë autoriteti rrugor shqiptar sot njoftoi që po bën rishikimin e rrugës dhe lotit të ri, duke pranuar praktikisht atë që ka thënë që sa po tha inxhinieri, që punimet që po bëhen në rrugën paralele kanë dhënë edhe pasojë në rrëshqitje dhe shëmbjen e rrugës. Zoti Tomori, po para se ta thuash ti tani, të njëjtin një për rolin edhe, ky Lucy Dervishi më shkruan që ore ka tër ditë tër mbrëmjen tha që pash emisione të gjitha, këtë diellën e shkarkoi ky ajo. Jo, këto e diellën. Aty është. Pse s'më thatë ju se ju keni qenë jashtë? Aty është. Ishte diella. Po ne të nisëm ndryshimet. Diella nuk lëviz. Diella tani. Zoti Tomori Tiç. Shiko, e para ky është vetëm një rast. Dhe sigurisht që qeveria nxitoi të tregonte që shkaku ishin rreshjet e shiut, natyra, agjenda atmosferik. Por ndërkohë në Shqipëri ka ndodhur kohët e fundit shembje masive të rrugëve dhe projekteve të reja. Pra, kur ty të shemet një rrugë të cilën e ke inauguruar 2 muaj më parë, të ka rënë çdo alibi për shije, për shira, për fatkeqësi natyrore, për agent atmosferik. Dhe nuk është një rast i izoluar. Ky është një fenomen. Fillon ke Qukës Qaploçin, ke rrugën Korçë-Ersek, të sapo inauguruar, 1 javë mbas inaugurimit, 2 javë, bypassin e Vlorës. Bëhet fjalë për rrugë shumë të kushtueshme, që do të thotë që ne kemi një problem të madh. Dhe një qeveri e përgjithshme sigurisht në radhë parë do duhet ta njihte që ore kemi një problem. Dhe hajde ta shikojmë ku e kemi problemin. E kemi te projektuesit që s'dim ti projektojmë, sepse ai koridori 8 aty, pra ajo rruga sipër kësaj urës që ka rënë, ku po bëhet i famshëm i koridori 8, ai është një vepër që vetë qeveria thotë është strategjike, ka kërkuar NATO e kështu me radhë. Dhe ndërkohë ajo projektohet nga një kompani shqiptare që nuk ka eksperiencë të projektoj vepra të këtij lloji. Unë kam folur me shumë projektues nga më të mirët që ka vendi që thonë që nëse do na e kishin dhënë ne për ta projektuar atë, nuk do ta bënim vetëm, do merrim një kompani të huaj të tjerë. Aty që ngjalërisje pas fotografinë unë. Po nuk ka i vepra të, nuk kanë bërë ata, nuk mund të projektojnë vepra të këtij lloji. Ose e kishin marrë nga lagji aty. Pra, çfarë duhet të them? Duhet të them që këtu ne kemi problem i cili ka shkuar edhe përtej korrupsionit tashme. Dhe është shndërruar në një papërgjegjshmëri totale. Sepse korrupsion ka patur, rishfete në për tendere janë dhënë, kum shumë, kum pak, tani jepen shumë më shumë. Por çështja është që gjithmonë ka një kufi se si shteti kontrollon dhe garanton sigurinë publike. Ne na ka rënë kjo alt, na ka rënë mekanizmi që mbron
dhe që certifikon sigurinë publike, sepse ajo që ndodh është e thjeshtë. Sot, politikën infrastrukturore në Shqipëri e bëjnë kompanitë private. Ndërtuesit të cilët caktojnë që do marrin tendera, ata bëjnë edhe projektin, vetë ose përmes kompanive private, ata e ndërtojnë, ata caktojnë mbikëqyrësin që do i mbikëqyrë, pra e zgjedhin vetë kush do i mbikëqyrë, dhe në fund shkojnë... Të gjitha hallkat i zgjidh... Po si certifikojnë veten, kontrollojnë veten. Certifikojnë veten dhe... Në fund shkojnë, korruptojnë një zyrtar në punës të RSH aty që do marri në dorëzim rrugën, me një gjatë vogël, shtoj kësaj edhe tarifën e rishfetit që jepet, që ti do ta kesh sigurisht mungesë cilësie, sepse do shkurtoj kostot që nxjerrë rishfeti, dhe është ky rezultati. Pra nuk mund justifikosh ti rënien e veprave të reja, rrugëve të cilat sapo i ke inauguruar me faktor natyror. Është qartazi që ke një problem dhe e ke masiv. Ajo që dallon të paktën në këtë rastin e rrugës së kësaj urës që ka pasur problemet që e nisi le të themi gjithë rrugtimin e rrugëve të prishura, është fakti që të gjithë bjem dakord që këtu ka pasur problematik që vjen si pasojë e keq inxhinierimit, e keq ndërtimit të rrugës, për pasojë jo thjesht pa vëmendje, por për pasojë për shkurtimin e fondeve, të cilat natyrisht do të mbulojnë ato kostot i thot Lodi, që janë kostot e korrupsionit. Dhe ajo që mua më bën përshtypje është fakti që nuk e pranojnë, edhe pse të paktën në një rast, ura, nuk ka rëndësi, rrugët e tjera ndoshta mund të hanë diskutim sa duash, ka diskutim biologjik e tjerë, pra ka keq projektime e tjerë. Por të paktën në rastin e urës, është bërë evidente që shkaktari kryesor ka qenë korrupsioni. Të paktën në rastin e urës. Dhe të dalësh sot me papërgjegjshmërinë, siç doli kryeministri, dhe të bësh, le të themi, humor, batuta 5 lekëshe, që s'bëjnë asnjëri për të qeshur, duke u tallur me faktin që shiko se kjo ndodh aty, po pse s'çohet opozita të flasi për rrugët e Portugalisë, apo flasi opozita për qytetet në Sicili, kjo tregon që mua më trëm si qytetar, sepse them që shiko, këta nuk e kanë seriozisht. Këta do vazhdojnë të bëjnë një gjë siç kanë bërë deri më sot. Dhe problemi që shoh unë është që në të ardhmen ne nuk kemi një shans si ta ndryshojmë gjërat. Sepse do të shikoja se me sa përgjegjshmëri do ta kishte marrë parasysh këtë që ka ndodhur kryeministri. Me çfarë përgjegjësie do kishte vepruar ndaj atyre që janë përgjegjës për këtë që ka ndodhur. Kur ai thotë që, ore, çfarë thua ti kjo ndodhe në botë, bëhet edhe filma për këtë, atëre unë i them pano vë kishte kokës vlla, sepse ky se ka mendjen e rrugët. Kështu që mund të bjerë ty në ditë rruga kur ti je duke ecur aty. Korrupsion, do të thënë, fillon që nga projektimi që s'është kontrolluar, që nga studimi i fizibilitetit, që nga kompania që bën supervizimin, që nga institucione që do duhet ta kontrollojnë, do të thënë, unë i vë vetëm një Po mori të një gjithë të meshme, që ato i bëka një njeri, që ta i gjefiton... Po ne mjafton të ndalemi tek tuneli Llogaras, që ishte një shtetas grek që kishte tenderin për supervizimin, që ngriti alarmin që nuk po përdorej mjaftueshëm beton apo mjaftueshëm hekur për tunelin. Pra, ideja është që rrugët janë rrugë të florita sa i përket të milionave që kanë marrë, se kemi Qukës Qafë Ploq është një rrugë mizerje, ke rrugën e Arbrit po ashtu me problematika. Ola e di shumë mirë që një pjesë tuneli për shkak të një projekti jo të duhur mendoj u shem tuneli parë dhe glabroj 20 Flasim për këto që kanë rënë tani. Pra ideja është që rrugët janë keq menaxhuar, është korrupsioni i pastër dhe ka sjellë këtë pasojë. Po sepse ajo çfarë ka ndodhur në ajo çfarë ka ndodhur tek vendi të terrorizëm, unë është dëgjova një njoftim të prokurorisë Elbasanit që kishte nisur hetim. Mirë po. Nisur hetim më përpara. Jo, ka nisur hetimin tani, meqense u bllokua, sepse domethënë këtë situatën e kemi me të vërtetë shumë emergjente, se është bllokuar një e katërta. Nga segmentet më të rëndësishme, dhe janë 2 pika doganore shumë të rëndësishme dhe ide është korridori kryesor, se dhe kjo për shembull çalon këtë Lezhë.
Ke doganën e qaftanës dhe kapshnicës që i ke kryesore dhe që të lidhen afër dhe me portin e Durrësit. Dhe Prokuroria e Elbasanit ka nisur hetimin, ndërkohë që ata e morën urën dhe e shëmbën. Tani se si do bëhet ky raporti teknik, se kush e ka patur fajin, e ka patur projekti paralel, si që tha inxhinieri, ose jo, nuk e di, do me thënë. Se në emër të emergjencës, pasaj meren edhe zhduken edhe provat. Tjetra është, zonja Lala, gjykata e apelit përjashton Pacollin nga aeroport. Ylli, mund të them dhe diçka tjetër për rrugët, nëse matim koston e ndërtimit të rrugëve, për shembull Qukës që plot që po thoshte pak më përpara Klodi, për 9 kilometra ku është pjesa që janë shëmbur, janë prokuruar, pra janë fituar nga kompania kontraktore rreth 70 milion euro, që i bie afro 7.8 milion euro, të vëshën dikute 8 milion euro për kilometr. Rruga Janin Kakavi, 70 kilometra, po kushton 310 milion euro dhe që ka ura, ka vepra arti dhe është autostrade kategorisë A, pra është 4 milion euro kilometre. është 2 herë më pak për rrugë të kategorisë A, ndërkohë që Qukës Qapoq është rrugë të kategorisë C, loti parë 20 milion euro. Pra për të treguar pak standardin se si ndërtohet në Shqipëri edhe si ndërtohet në vendet fqinj. Jo më larg, po Greqia. Si për cilësi, si për çmim. Gjykata e apelit ka përjashtuar Pacollin nga aeroporti, Klodi, si kur ndodhi kjo dhe si dhe pse? Po para 10 ditësh ishte një vendim i gjykatës apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm, për shkak të konflikti që kanë dy aksionerët, Valon Ademi i dyja grupit dhe Begjet Pacolli i Magbos, kanë shkuar në padit të ndërsjella ndaj njëri tjetrit dhe kallëzime të ndërsjella. Zoti Valon Ademi ju drejtua fillimisht gjykatës së Tiranës kur kërkoi të pezullohej vota e aksionerit të Magbos në rastin konkret të Pacolli, duke ngritur pretendimet për katse në lidhje me këtë gjë dhe Prokuroria e Tiranës është duke kryer një hetim sepse ka dyshime për fatura të fryera, ata pretendojnë të dy bashkarisht që kanë hedhur diku të rreth 150 milion euro në ndërtimin e aeroportit, ndërkohë që Prokuroria ka dyshime që ka fryrje të faturave, dhe gjykata e Tiranës vendosi në ato kohë të merrte një masë të përkohshme, pra një masë pezullimi të përkohshme, duke i dhënë të drejtë zotit Ademi dhe më pas, po kjo masë e gjykatës Tiranës është lënë në fuqi nga ana e gjykatës apelit jurisdiksionit të përgjithshëm. Pra, në momentin që flasim, gjykata ka konstatuar se derisa çështja të zgjidhet në themel, i heq të drejtën Begjet Pacolli të administroj aeroportin, por nga ana tjetër ka të bëjë dhe ndoshta Tomori mund na shpjegoj më mirë për Delfon, kam përshtypjen me një kredit rreth 100 milion euro që lidhet pikërisht me faktin që kjo ka më pas me një marrëveshje kontraktori që duhet sqaruar, por ideja është që sot që flasim, aksioneri Valon Ademi ka të gjithë të drejtën për të bërë administrimin për momentin, sepse vota dhe e drejta e Magbos për të patur të drejta mbi aeroportin e Vlorës normalisht është e pezulluar. Problematika që është në rastin konkret, kam përshtypjen se duhet ketë përfunduar afati që aeroporti do duhet të ishte dorëzuar, kjo gjë nuk ka ndodhur janë në shkelje të kontratës, konflikti mes aksionerëve po dëmton rënd interesat e qytetarëve shqiptarë, sepse normalisht fakti që nuk do të nisin fluturimet, fakti që aty ka patur një debat për zonat e mbrojtura e tjera me radhë, ka vend për diskutim, por nga ana tjetër, ka dhe një problematik. Gjykata do të hajë shumë kohë, do të kërkoj shumë kohë që të marrë në shqyrtim dhe ta përfundoj këtë çështje dhe ndoshta kjo mund të krijojë problematika sa i përket përfundimit të aeroportit. Ndërkohë sa i përket procesit penal, prokurorët kanë sekuestruar së fundmi situacionet e punimeve, kanë ngritur një grup ekspertësh për të parë nëse faturat janë të fryera, janë fiktive, çfarë ka ndodhur aty dhe do të ketë dhe përgjegjës. Por gjithë debati, pra konflikti mes dy aksionerëve ka sjellë për pasojë edhe këtë situatën që patjetër pasojat i vuajnë qytetarët dhe normalisht ka humbje besoj dhe do të jetë është një pasuri kombëtare që për shkak të interesave mes dy njerëzve ka krijuar këtë gjë. Zoti Mori? Sigurisht që kjo është situatë e cila e ka rritur pasigurinë dhe tani askush nuk di të thot me siguri çfarë do ndodh me aeroportin e Vlorës. Pacollin, ky tjetri, Valoni, më tha mua
E telefonova, mund të yshi të shumë në gjitha dhe tha, javë në ardhshme do të them ta kur do të hapet. Po, shiko, unë nuk e di, po për atë janë dhe në disa afate. Jo, a i tha kam një afat përfundimtar tani. Shiko, kemi hapur njërë. A ju të reguloj atë kush do ta marri mirëmbajtjen e aeroportit, atë operim në aeroport. Ka Rapjen, do ta thresim, do të threz dhe ty këtu unë dhe do hapje. Ka disa gjërat pa qartë. E para ne e kemi hapur njërë si aeroporte, se fluturoj njërë Bexhet Pacolli, zbriti 3 ditë para zgjedhjeve. Zbriti Pacolli aty, ë? Zbriti 3 ditë para zgjedhjeve, vajti qeveria, u inaugurua aeroporti. Mos ka vajtur nga Tirana ai dhe ka zbritur. Si rrugët që janë inauguruar nga 3 herë. Tani, situata është, thanë që do jetë afati fundit për të hapur në 20 shkurt. Iku 20 shkurti dhe ne nuk kemi datë. Ndoshta do nxjerrin një datë kur do ta hapin, por aty ka probleme për të zgjidhur, është problemi mirëmbajtjes që përmendi Pano, sepse në kontratën koncesionare ka qenë shkruar shprehimisht që mirëmbajtjen apo operimin e aeroportit do duhet ta kryente një shoqëri tjetër, jo kompania ndëruese. As Via. Se Dyaja dhe Mapco janë Via, janë dhe Via. Pra, ta thoni që kemi aeroportin e Miniut, kemi marrëveshje me aeroportin e Miniut, po ndërkohë aeroporti Miniut asnjëherë nuk e ka konfirmuar publikisht dhe besoj mbas kësaj paqartësie dhe kësaj përplasje nuk besoj që aeroporti Miniut do të hyjë kaq lehtë. Kjo është situata se për sa i përket çfarë do të ndodhë të ardhmen. Kurse për sa i përket konfliktit mes aksionerëve, aty thelbi konfliktit ka qenë gjithmonë përplasja për aksionet. Ka patur, ndonse në letra, ndarja kuotave është 98-2 për Mapcon, ka patur disa kontrata shitje të firmosura nga zoti Pacolli, nga shoqëria Mapco, për shitjen e 47% të aksioneve nga zoti Pacolli te Valona Ademi, të cilat edhe pse janë firmosur nga shoqëria dhe nga vetë zoti Pacolli, më vonë janë mohuar me pretendimin që njëherë nuk e kam ditur çfarë kam firmosur, se isha te pishina, ka thënë zoti Pacolli, dhe më pas pretendohet që duke qenë se këto kontrata nuk janë miratuar nga Ministria e Energjisë, nuk janë të vlefshme. Pra, ky konflikt pastaj mbasi shpërtheu, u bën publike dhe detajet e tjera, ku momenti kyç ishte kredia 100 milion euro që zoti Pacolli, përmes kompanisë Mapco, ka marrë në një fond investimesh në Luksemburg, pa vënë në dieni Valona Ademin. Edhe pse emër të dyshim të ki një lidhje me... Quhet Delfos Compartment Bernina, akuzohet nga Valona Ademi që ka lidhje me rusët, se aty praktikisht nuk njihen, nuk dihen kush janë uavensit, por kredia është marrë nga Mapco, që është kompania e zotit Pacolli dhe aksionerja në shoqërinë koncesionare të aeroportit Vlorës, por në një klauzol të saj është thënë që aeroporti Vlorës, pra shoqëria koncesionare, hynë si uamarrës shtesë në këtë kredi. Dhe uamarrësi shtesë nënkupton të njëjtat të drejta dhe përgjegjësi dhe detyrim. Uamarrës shtesë apo ka akses tek të ardhurat, te të ardhurat që merr Mapco te Via, se kjo është... Jo, hynë si uamarrës shtesë, dhe duke hyrë si uamarrës shtesë, flukset e të ardhurave që ka aeroporti vjen në funksion të shlyerjes kredisë, është pjesë e kontratës. Dhe kjo... Dhe kjo ka qenë fakte dhe argumenti gjykatës, sepse nuk është zbardhur pikërisht... Ky është argumenti që zoti Pacolli, ky zoti Ademi ka shkuar në gjykat, ka pezulluar votën e Valona Ademit për shkak se ai ka bërë veprime pa njoftuar mua, pra ne jemi të dy të Pacollit. Gjithsesi kemi dy vendime kontradiktore gjykatash të apelit. Një për çështjen apo nuk e mbarove Klod ndjes. Jo, vazhdo. Një për çështjen ku dyja grupi kanë ankemuar pjesën që ka kërkuar bllokimin e kuotave të Mapcos, pra të zotit Pacolli, dhe
tu ka një vendim apeli, se shkalla e pari ka dhënë të drejtë zotit Ademi, apeli thotë që kontestohen vetëm 47% e kuotave. Pra, nuk mund të mbahet peng i gjithë projekti, sepse dy palë nuk bien dakord për kontratën notariale të 47% Një proces është kjo, pastaj kemi një unë e kam ftuar zotin po një gjykat apeli ka dhënë një vendim kontradiktor sepse e lidh me rusët. Domethënë kjo nuk kuptohet dot se çfarë lloji është duke Ai do na shpjegoj. Por këtu kemi padi kundër padi, kemi kallëzime kundër kallëzime. Por që kemi një përfundim gjykatës dhe ky shkaku që unë e mora. Janë dy padi të ndryshme në fakt. Padia e parë ka qenë për të njëjtin objekt ka, njërin e ka vija, tjetrin e ka bërë dy grup. Padia e parë ka qenë e dy grupit. Jo, e para ka qenë e zotit Pacoli. Për të petuar firmën e administratorit parë, Balon Luka. Po e ngatron me kallëzimet penale. Jo me kallëzimet, jo. Atyre ka dy padi. E ka vendimin e gjykatës. Gjykata apelit i ka pezulluar votën Pacolit, kaq. Dy grupit për të detyruar MAPCO-n që të bënte regjistrimin e 47% të aksioneve në QKB. Jo, e para ka qenë e MAPCO-s, pastaj ka qenë e dy grupit. Ja ta dërgoj. Jo, nuk do ta themi me se nuk do merremi me këtë, do merremi më pas. Javën e ardhshme. Jo, për ta përmbledhur. 47% që nuk mund të regjistrohet dot sepse s'ka marrë miratimin e ministrisë. Po ka jo, nuk është QKB-ja nuk ta regjistron pa marrë miratimin e ministrisë. Ta lëm ta kemi debatet mes aksionerëve. Ta kemi Valon Ademin. Mund të marrin detalle me tokën e shqiptarëve. Ta kemi Valon Ademin këtu dhe të flasim. Po pra, po gjithë debati është toka e shqiptarëve. Është pasuri kombëtare ajo. Sepse ka dalë operuesi i aeroportit, pra Turqit, duke qenë operatori i aeroportit, sepse Turqit kishin operatorin e aeroportit. Tani më dëgjoj. Është prishur struktura e fundit. Më dëgjoj. Ja, ju lutem. Njëjtën gjë pra. Pra, nuk është dhe për çdo rregullim që do bëhet për kuotat e turqëve, do duhet patjetër bërë miratimin sepse do duhet i çosh ministrisë kush është operatori. Edhe një herë pano, kuotat e turqëve janë miratuar. Di, për çdo lëvizje do bësh me shitur nga turqit te Pacoli. Bravo. Është miratuar. Për çdo lëvizje do bëj Pacoli tani, do duhet i çojë operatorit të ministrisë, për ndryshe s'ta njeh ministria. Nuk të njeh ministria aty koncesion me dy vete. Është pretendimi pra që brenda aksionerëve. Pikërisht pra, ky është ngërçi. Nuk ka nevojë. Ky është ju lutem, ky është një proces tani dhe ne do ta ndjekim në ditët e ardhshme. Po jo tani. Pyetja e fundit ka të bëjë me sot, Ola, ju lutem, nga Dubai është ekstraduar Durim Bami. Deportuar, po gjithsesi okej, ekstradim. Ekstraduar, deportuar. Një nga antarët e bandës Niklis, Durim Bami, po është ekstraduar. Po, kam britur. Ka ardhur, kam britur. Për çfarë akuzohet Durim Bami? Durim Bami u shpall në kërkim në të njëjtin aksion bashkë me ish deputetin socialist Arben Doka dhe një sër personazhesh tjerë ku goditën disa grupe kriminale. Rezultonte se kishte krijuar, pra dyshohej për krimin e kushteve për të vrarë Arben Dokën, ndërkohë që nga ana tjetër po Arben Doka kishte krijuar kushte për vrasjen e Durim Bamit, pra i binte të ishte njëherë edhe autori dyshuar edhe viktim. Në momentin që u arrestua në Dubai, Durim Bami ngriti pikërisht këtë pretendim që nëse kthehej në Shqipëri për shkak se ishte vënë disa herë shënjestër, mund të rrezikojë jeta, megjithatë i humbi gjitha proceset gjyqësore dhe autoritetet e Emirateve të Bashkuara, duke mos patur një marrëveshje ekstradimi, çfarë bën e dëbuan nga vendi i tyre. Pra e nxorën jashtë territorit të vendit dhe forcat shqiptare e kanë marrë ditën e sotme diku në mëngjes në aeroportin në një nga aeroportet e Turqisë. Kanë pritur disa orë derisa të fluturonte dhe në mbrëmje Durim Bami është shoqëruar me forca speciale në drejtim të paraburgimit. Dihet kush është si personazh. Çfarë rëndësie ka në hierarkinë e krimit të organizuar? Tani, është një personazh shumë i rëndësishëm, bëri shumë bujë në kohën kur Tom Doshi, nëse ju e mbani mend, denoncohej një tentativë për ta vrarë, pra një atentat që sipas tij ishte planifikuar dhe në atë kohë akuzoi ish presidentin e Republikës zotin Meta, më pas ai mori pafajësi, ndërkohë që ish deputeti tjetër Mark Froku u dënua për kallëzim të rrem dhe çështja vijoi, por Durim Bami i kishte rrëfyer Tom Doshit sipas pretendimeve të kohës që ishte paguar për ta vrarë atë. Është konsideruar si kreu i grupeve kriminale në Nikël i fortë i Niklës, i dyshuar për shumë vepra penale, por shumë pak akuza të ngritura zyrtarisht ndaj tij. Si e shikoj unë Durim Bamin, mund të bëhet shumë interesante nëse ai do të flasë për drejtësinë. Nëse jo, nuk besoj që është një personazh që mund të rrëfehet si i penduar, por nëse rrëfehet si i penduar,
Unë mendoj që mund të trondisë themelet të krimit organizuar, por edhe në politik. Por mendoj që me këto akuza që ka, që është krimi kushteve për të kryer vrasje dhe grup kriminal që nuk shkoj më shumë se 7-8 vjetë dënim, kam përshtypjen se ai do ta mbyll gojën, do të përfundoj atë dënimin që do jap drejtësia dhe do rikthehet në gjendje të lirë. Dubai shihet parë si një paradis penale për kriminalët. Patjetër, Pasi kishte shumë vështirësi për ekstradimin, pse ka ndryshuar, pse i sjellin tani? Atëherë, Ylli, çfarë ka ndodhur? Njësër kontingentësh pra kriminal dhe njerëz të rëndësishëm të krimit të organizuar ishin zhvendosur në Dubai për shkak të mungesës një marrëveshje ekstradimi me Shqipërinë. Dhe atje kanë investuar miliona. Pra kanë investuar në ndërtime, kanë investuar në pasuritë paluajtshme të tjera me radhë. Dubai, me sa kam kuptuar unë, një marrëveshje të heshtur me qeverinë shqiptare që nuk e di çfarë ka marrë në këmbim, ka pranuar të dorëzoj vetëm disa nga personazhet të cilët ndoshta mund të jetë kjo, është përfolur, po këtë duhet ta provoj që ta them zyrtarisht, por në atë kohë ishte një marrëveshje që bëri ministri i brendshëm i kohës Taulant Balla me Emiratet e Bashkuara Arabe, dhe që më pas u dhan fakt edhe u diskutua tenderi për Smart City, që është një tender mjaft i kushtueshëm për vendosjen e kamerave në rrugë dhe në ambiente të hapura dhe një projekt shumë i diskutueshëm për renditje dhe sigurinë, por gjithsesi besoj që do flasim një herë tjetër sa i përket Smart City-t dhe Dubai ose më saktë Emiratet e Bashkuara Arabe i kanë dorëzuar Shqipërisë përmes deportimit vetëm disa nga kontingjentët. Ata që kanë të bëjnë me krim të organizuar, pra me vrasje dhe me krime kundër jetës, por nuk ka dorëzuar. Ka disa shumë persona që janë disa, po ka të tjerë të cilët. Po të tjerë pse nuk ekstradohen? Sepse nuk ka një marrëveshje ekstradimi. Pra çfarë po bën Dubai? Ato personazhe që kanë të bëjnë me vrasje, me atentate, me plane për të kryer vrasje të tjera me radhë, ka dorëzuar. Por ne mund të kemi atje 10 persona të cilët janë të dyshuar për mashtrim, 10 të tjerë që mund të jenë për korrupsion. Pra Dubai ka pas një qasje për të dorëzuar një numër të caktuar, me sa duket edhe për të dhënë një mesazh që po nëse te i kalon këtu disa vija të kuqe mund të nxirresh jashtë vendit, dhe çfarë bën Dubai? Thjesht e nxjerr jashtë territorit, të territorit vetë. Në momentin që e nxjerr jashtë territorit, që e dërgon në një vend rasti konkret, me njëherë vendi tjetër e ekstradon. Me njëherë nuk e ekstradon, e kapin forcat dhe e sjellin në Shqipëri. Pra e konsideron të padëshirueshëm vendin e vet. Dhe kjo ka ndodhur në gjitha rastet, si në rastin e Plarin Dervishajt, si në rastin e Durin Bamit e tjera me radhë, gjithë rastet. Durin Bamin e kanë nxjerrë jashtë dhe kanë marrë. Absolutisht, pra është dëbim. Me që nuk është marrëveshje. Nuk është ekstradim në kuptim të ligjit. Por problemi është që Dubai ka aty brenda kontingjent krimi shqiptar pafundësisht. Janë dorëzuar vetëm disa personazhe që kanë bëjnë pikërisht me krimet kundër para e madhe thonë aty kjo lëvizje. Tyre që ju kanë mbaruar lekët. Si ju kanë mbaruar? Tyre që ju mbarojnë lekët se Dubai është. Ata që mbarojnë lekët Tani, është një çështje që ka nevojë për të studiuar, sepse shumë pasuri, shumë kriminalë shqiptar kanë investuar në Dubai. Çështja është a do kthehen pas ato para, do merren këto pasuritë, sepse janë pasuri që në fakt ato i kanë vënë përmes aktivitetit të kryer në territorin shqiptar, shumë e diskutueshme dhe është një temë që ndoshta ka nevojë për një trajtim më të thelluar. Sigurisht, do ta kemi në ditët në mbrëmjet e ardhshme, në emisionet e ardhshme, të nderuar teleshikues. Ky është emisioni për sot me një emision maraton për arsye se të zhvillimeve të mëdha të rënies së qeverisë, pjesërisht edhe një e dyta e qeverisë, ra? Një e dyta? Po, ndoshta gjysmë. Një e dyta e qeverisë e tjera, dhe në këtë mënyrë tani ne ishim detyruar të zgjateshmi, falenderoj shumë. 3 pjesë ishin, faleminderit, do të qemi javën e ardhshme. Natën e mirë.